Ata ato. Si identifikohet një robot? Çfarë për emër mund t'i thosh? It. It, po. Po në Shqip nuk kemi it, në Shqip kemi aju ose ajo. Ai kemi. Ai. E vëndëm nuk kemi nuk e di se çfarë për emër duhet të thosh për robotin, ai me ç'është roboti. Nëse gjithsesi ja çova staffit atyre, staffit edhe staffi mi çoi përgjigjet edhe nuk i ndryshova. Domethënë atë që më than ata që do thoshte boti boti atë gjërat e tash boti është fikse. Kështu ajo kur dalin në YouTube ta dinë që është komplet e pa edituar, ashtu ka s'ka akoma kanë çën përgjigjet, s'ka dalë akoma në YouTube e versioni im i plot. Se po isha kanë fillim unë kështu. Po kur del? Pa. Për pak punë javësh nga dhjetori dhe... Të më tënë, për juve që të gjoni free, që jeni gjithë ka urë, para se të dali episodi. Para se të dali episodi.